Unë e kumë vetë babën tëmë. Erën bibliografinë ti e kumë shkru. E kumë vetë babë. A mujë unë e më thamë për ti. Se babë e jemë e për këfetua me mezhepën e imamet Ahmed ibn Hanbal. Me ndrimet e Shekhi l-Islam ibn Tejmije. Vë e më në kajem l-Gjauzije për punë grave si kanë shuburat. Shishmi kësije, shishmi pru, shishmi afru. Shishmi avgjet një share. A mu i me thamë për ti Hanbali. E më kante shurjetin e ti. Libri jam jashtë. Alhamdulillah. A mu i me thamë o babë ti Hanbalije. Si ke me shqit në zhepje të atë. Ndime të tu për shqit punë. Tha jo vëlla djalu. Sa shpëse? Sa une e kumësu fejen islame me mezhepin tëmë imamet Abu Hanifa Noman. Të hoqe jem të Shekh Muhammad Salih al-Farfur. E kumësu une mezhepin e une mulla shuajbi të kënjeri e këna njo fejen islame me shqit mezhep. Une kur më vetën e njërët mas pari mundoj me mezhepin tëmë. Aja gjoj një share une me mezhepin tëmë. A dip se djale une kumë fetua me shqit opu unë. Wallahi mi avrujt njerëzve, familjet e tine. Se une Hanafi jam, inshallah me mezhepin tëm komunal të Zotin ditë kiameti. Wallahi kumë përmen, shish më ka përmen, shish më ka thanë vetë. Në librin tëm, si e kumë lanë për jetin e ti, rahmet i pa shpirti. Sa djalo, une mëzimin njerëz musliman si së fudin, shka punë e me lëshunë sa një grunë, e mi hupë smitë, mi hupë smitë. E gratë, e vajzat, do t'i narut në për shakasheve. Nuk pudin njërë të ka njëherë, shka puna, si me lëshu grunë, zotin narut. E me hu familin, pështu une ka njëherë, ja u gjaj sharen, knej, po une kur muj me ja u gjajet, me ja u gjajet dikuj në sharen, me mezhepin të mas pari mundoj me ta, se me ta jam mësu. Une Hanafije djalojëm, e kom përmenë në librin tem, e zoti gjelle gjelalu hu ka, e din, pse fola, e pse jo përmenë ato fjallë. Pse? Se kom shkru në himen e këti librit. Në himen e këti librit për bibliografijën e babës tam. Këllë të fihi, ma këtëp të kalimëtën fi hazër kitab, illa wa ana mas'ulun anha bëjnë e dhej rabbi l'arbab, jo me l'hisab. Shë kom shkru në qitë librit, zoti ka më mbitë për të ndit ki ameti, insha Allah zoti me pranën. Shtu ka më babë e jemë. E mësaj ke për Balkanin tonë qitu, për Kosovën tonë, për Macedoninë tonë. O Mahmud me bana. Atë jenë ato vene, me ilanë në zhejpën tonë, si jam kanë hëgjëllartë. Tu punu me ta, pi kohët parë, deri sa të hupi e hupeja jona me ne tani. Në hupfia, në hupfia, vlazën runi vetën sa të muni, e dini shua puna.